Mirëmëngjes shikues të nderuar, është koha për të zgjuar këtu në News 24. Do të jem bashkë me ju fillimisht për pasqyrën e shtypit të ditës dhe më pas për të pritur në studio telefonata tuaja. E nisim me Gazetën Shqiptare, kryeartikulli i saj për ditën e sotme, Anti-kontrabanda Gazhelit. Pazaret e doganës bëhen në lokalet e bllokut. Skandali, denoncimi që ra në vesh të shurdhër, në pikat kyçe, persona pa njohuri. Letra që News 24 disponon mban datën 12 mars 2021 dhe pasi e informon se si bëhet kontrabanda në Shqipëri në pikat kryesore kufitare, ku grupet e kontrollit të antikontrabandës marrin 15.000 deri në 20.000 euro në javë, ai tregon Gazhelit si merren zarfet me lek. Korrupsioni, kërcënim për sigurinë kombëtare, Kim, SBA-t do të ndërmarrin veprime sipas rrethanave. Zyrtarët të zbatojnë reformën në drejtësi. Departamenti Amerikan i Shtetit, marrëdhëniet tona, prioritetet janë miqësia, demokracia, mbrojtja dhe biznesi. Opinioni ditës nga ndriçim kulla, Amerika si fanari shpresës në kohën e diktaturës komuniste dhe tjetër opinion dite nga Enver Bytyçi, marrveshja SBA-Kosovë për energjinë dhe analogjia me Shqipërinë e Serbinë. Shitja e pasaportave shqiptare bëhet shuplak qeveris vini në rrezik sigurinë tonë. Deklarata, sulmi kibernetik, drejtoresha e akshit, gjithçka drejt normalitetit, 98% e shërbimeve janë funksionale. Në suplementin Bluetooth, Nuri Shtatzanis, si duket Ilda Bejleri me barkun e rrumbullakosur. Dokumentet, kadastra, legalizimet, emrat e pronarve për Tiranën. Meta, 28 milion euro për 1.5 km rrugë në bypassin e Tepelenës. Kryetari i Partisë së Lirisë, hajdutllëk i tmerrshëm, plaçkitje profesionale. Ish presidenti për dosjen e sigurimit, Nikola është tromaksur se ka marrë urdhër. Arsimi i lartë, maturantët zgjedhin Universitetin Luarasi, pedagogu Risto kemi bashkëpunim me disa kompani farmaceutike. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të Gazetës Shqiptare për të kaluar tek një tjetër përditshme, është Gazeta Panorama. Kryeartikulli i saj për ditën e sotme, Ligji 7501, tri dokumentet që duhen për tapin. Nga akti i marrjes së tokës në përdorim, te plani i rilevimit, lehtësirat që parashikon ligji i ri për kalimin e pronësisë. Skandali, antikontrabanda informon Genti Gazhelin, trarët e doganave janë shqyer, pazaret bëhen në tavolinat e bllokut. Letra zyrtare, doganierët kanë marrë okej me kusht që të ndajnë rryshfetin. Ambasadorja e SBA, Kim, kërkes ministrave, hapa konkret për çrënjosjen e korupcionit. Fatos Tushe, GKKO, dënon me 2.4 vite burg, ish kryebashkiakun socialist të Lushnjës. Projekt ligjet, PS dhe grupi i PD, betej për flamurin e dekomunistizimit, ku ndryshojnë propozimet. Në rubrikën e opinioneve, SBA një tentativ me përmbys demokracin faktori Trump, nga Sami Repishti. Tjetër opinion, kur do t'i kërkohet të falur kombit shqiptar për palo konferencen e Londrës nga Hyçmet Zane. Personazh, pushimet pasive të politikanëve shqiptar nga ministrat të kreu i kuvendit. Nis Mercatoja e televizioneve, Valbona Selimllari rikthehet si moderatore, formatet ku pritet të ketë ndryshime. Emrat e ri të konkurrentëve të Dancing with the Stars, pas një viti, Butrint Imeri dhe Olta Beqiri ndahen. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të Gazetës Panorama për të kaluar tek një tjetër e përditshme, është Gazeta Telegraf. Kryeartikulli i saj për ditën e sotme, ushtria
e patronazhistëve fundos OSHE dhe varfëron qytetarët. Edhe pse çmimi i energjisë është më i shtrenjti në Europë, rrogat janë më të ulta. Sërish OSHE është në krizë për shkak të fryrjes së organikave me militant dhe patronazhistë, të cilët janë dhurat për zhvatjen e qytetarëve për efekt page, si shpërblim për shërbimet elektorale që njohin vetëm kartën e bankës dhe nuk din as vendin e punës. Ja si qarku i mbyllur, monopol, kesh, OST, OSHE, mbush ambarët me mbi 60 tendera për blerje të energjisë 300 milion euro, teksa nën maskën e krizës duan të nisin prerjen e dritave. Xhelozia e Kadares për diplomatin dhe poetin Ali Aslani. Kush ishte sekretari i Ismail Qemalit dhe kryebashkiaku i Vlorës, marshi i Vlora Vlora, peripecit gjatë komunizmit dhe si ndërhyri Ysni Kapo për hapjen e dyerve të krimtaris pas letrës që ju dërgua. Si Katare nuk shkruajti asnjë fjalë për Ali Aslanin dhe kontradiktat. Pas Akademisë Barive, Frida Krivca vion talljen me mundin e fermerve, kush mbjell një hektar grur, merë gjysë më thesi miel. SPAK, skema korruptive, oligarkët në bashkëpunim me zyrtarët shtetror, grabisin pronat me vlerë 13 milion euro në bregdetin e Lezhës. Ministria e Arsimit publikohen datat për regjistrimet në universitete, jasit të përfitojnë studentët mbështetjen financiare. Deutsche Welle, ndryshimet demografike, Gjermania kërkon në rreth 1.7 milion punëtor të huaj dhe specialist në 148 profesione, përshpejton procesin e marjes së ekspertëve të huaj me reformën lehtësuese për muajin shtator. Ja procedurat dhe cilat janë kualifikimet e nevojshme. Sociale, arbitrazhet, qeveria paguan 2.3 milion euro për mbrojtjen në gjykatat ndërkombëtare për prishjen e kontratave dhe koncesioneve. KQZ hetoni kryebashkiakun e arrestuar për trafik. Mjeku në familje, kurat efektive për shqetësimet me prostatën, stomakun, tensionin. Si të evidentojmë efektet e një infarkti dhe alergjit gjatë verës. Ja 8 mënyrat për të mbajtur nën kontrol anemin. Profesor Dr. Alqi Naqellari, Universiteti Mesdhetar fiton nivelin e 3 të studimeve doktorale, arritje në sajtë përkushtimit për të qenë urdije për studentët. Mozaik dhe aktualitet, verifikim nga e para për lidhjet me sigurimin, ja si kandidatët për deputet dhe kryetar bashkish do filtrohen për të shkuarën e tyre. Sot, zonja nga qyteti, mbush 27 vjetë, ja të pathënat e dramaturgut Puhala. Në fakt, duhet jetë Pula. Letra e Kaso Hoxha, ja ditari im për të merret e 2000 të dënuarve të spaq. Flet shkrimtari Dinos Kubatis, Margarita Xhepa dhe Tinga Kurti, dy ikona të aktrimit shqiptar, por edhe europian. Në rubrikën opinion dhe koment, përse faqezit sulmojnë emrin e Shqipërisë nga Ilmi Miqazimi, dokrat me dosjet nuk hahen më si sapuni për djath nga Agim Jazaj. Ishte Gazeta Telegraf me titull kryesor të faqes së saj të parë për të kaluar tek e përditshmja sot, kryeartikulli i saj për ditën e sotme, a e shiti Sali Berisha dosjen e Ilir Metës te Edi Rama në këmbim të gjyqit të PD, kreu i Foltores deklaron se disponon të gjitha dosjet e sigurimit të shtetit. Ilir Meta ironizon Sali Berishën dhe e quan të madhërishëm, lëshon mesazhe të koduara ndaj krye foltoristit pasi doli dosja e spionit. Zbardhen nismat e PS, ja si kandidatët për deputet e kryetar bashkisht do filtrohen për të shkuarën e tyre. I doli dosja si spioni sigurimit, PS, PD, tronditin Metën, kërkojnë të kalojnë në filter edhe ata që janë verifikuar më parë, thirrje të hapen të gjitha dosjet nga 1924 deri në 1991. Muharrem Xhafa, ja çfarë diun për Metën dhe çfshihet pas akuzave se ai ka qenë spioni sigurimit.
Shumë politikanë janë alarmuar pasi për çdo individ ekzistojnë dy dosje. A do ta lejoj Erdogan kalimin e avionit të tij? Zbulohet plani arratisjes së Putin nëse humb luftën në Ukrainë. Loja e madhe afrikane, asti në nënmëng i Rusis për të shmangur sankcionet e perëndimit, ja si Putin zori nga sirtaret dosjen që do ta shpëtoj nga kolapsi. Sinjali fort amerikan në vizitën e Kurtit dhe Osmanit në Washington, SBA po përgatit kthimin në Kosovë, ja çfarë po planifikon Biden për Prishtinën. Ambasadori Akim Mesazh Berishës e bën të qartë se të korruptuarit janë rrezik për sigurinë e SBA dhe zbulon se administrata Biden është gati të ndërmarë hapa parandalues. Marrëveshja me Italinë, shqiptarët marrin dy pensione, përfitojnë afro 700.000 qytetarë. Drejtori i Institutit të Sigurimeve Shoqërore zbardh detajet. Zbardhet nisma e qeverisë, kush duron gjak nga administrata, 2 ditë leje dhe 7 ditë pushime në rezidencat qeveritare Buzdetit. Ilir Demalia, Sali Berisha përdori dosjet e sigurimit për interesat e tij dhe për shantazh. Ilir Meta, nostalgjik i komunizmit, ka dekoruar autorët e regjimit. Skënder Muçaj, Butrintin nuk mund t'u japim të tjerëve, Richard Hodges të tërhiqet nga bordi, nuk duhet jetë as ministrja e kulturës. Në rubrikën koment dhe analizë nga Besi Bekteshi, partia e rinuar me liderin e vjetër si perdet e reja në kineman me po ato filmat e vjetër dikur. Nga Kastriot Aliaj, demagogjia politike e idhëtarve të së keqes. Ishte Gazeta Sot me titull kryesor të faqes së saj të parë për të kaluar tek një tjetër përditshme, është Gazeta Tema. Kryeartikulli i saj për ditën e sotme, pse Berisha ngjan i terrorizuar nga Ilir Meta, pra pas skenat, ku iku materiali që ai e mbante në zyrë. Drafti që deberishizon PD-n dhe distancon opozitën prej Metës. Dritan Hila, ja kush e dorëzoi dosjen e Metës si spion. Kronik e instalimit të dhunës komuniste në Shkodër nga vitet 1945 deri në 1953. Vendimi 2 vjet e 4 muaj burg për ish kryebashkiakun e Lushnjës, Fatos Tushe. Në rubrikën Antena brenda familjes, muli i gjindosur me projekt ligjin e PD për dosjet. Sulmi kibernetik në Shqipëri, në hetime është përfshirë edhe FBI. Në rubrikën e opinioneve me robaze shkruan një këshill për të pastruar Ilir Metën nga dosja. Lutfi Dervishi, hapet dosja agjenturore e KM. Ben Andoni, satira dhe opozita jon i përveshin mëngët në shtator. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Tema për të lexuar një tjetër të përditshme, është gazeta Fjala. Kryeartikulli i saj për ditën e sotme, dosjet e sigurimit, PS-ja dhe gjysma e PD-s kërkojnë ndryshime ligjore. Partia Socialiste depozitoi dje në kuvent propozimin për ndryshimin e ligjit për të drejtën e informimit për dokumentat e ish sigurimit të shtetit pas debatit të krijuar prej ditësh rreth dyshimit se ish presidenti Meta ishte bashkëpunëtor. Gjithashtu edhe grupimi Basha i PD-s depozitoi draftin ku kërkon deklasifikimin e të gjithë dosjeve të ish sigurimit të shtetit për vitet 1944 deri në 1991. Speciale fisnikëria e një zemre amerikane nga Luan Rama. Dosjet, Berisha hap dosjen, spioni është Murati, jo Meta. Koment, Pendarovski akuzon Moskën për ndërhyrje në Maqedoninë e Veriut. Reagimi, ambasadori Akim, korrupsioni, kërcenim për sigurinë kombëtare, do ndërmarim veprime. Ambasadori amerikan në Tiranë Yuri Kim, pas takimit që pati me zëvendës kryeministren Belinda Balluku, u shpreh se u diskutua për çështjen e korrupsionit në vend, ku sipas saj kërcënon sigurinë kombëtare. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Fjala për të kaluar tek gazeta Labëria, lexojmë disa nga titujt e faqes së saj të parë.
fushata zgjedhore e degëve në rrethe 1 shtator 30 nëntor. Mbledhjet zgjedhore në rrethe nuk do të zhvillohen pa praninë e një nga të deleguarve. Profil Lilo Labi i Vlorës. Portret aristokrati ilirikës shqiptare Ali Aslani në Universitetin Ismail Qemali Vlorë nga Albert Habazaj. Reportaj në pilur ku kënga Labe Çan Qiejt. Vëzhgim mësimdhënia nga art po kthehet në profesion mekanik nga Enri Zholi. Perlat Rexhepi shkroi histori si antifashist, Kalaja në lagjen Firej të Shkodrës bëri histori. Ishte Gazeta Labria, botim periodik i Shoqatës Kulturore Adhetare Labria, për të lexuar një tjetër botim tani është Ex Libris. Romanet që janë konsideruar gabimisht të Faik Konicës janë shkruar nga Nikola Lako, mbi autorsin e romaneve Martesa e Lejlës dhe Sotiri e Mitka. Tri ditë midis poetësh në Tiranë në vjeshtën e vitit 1936 nga Dhimitër Shuteriqi. Panajiri i librit në Ulqin, 29 korrik deri në 2 gusht, është një tjetër njoftim, një pelegrinazh tingëllues në Shkodër për Padre Anton Arapi dhe Dom Ndre Zadeja, reportazh nga Xhevair Leshi. Shënime mbi librat, shënime për Duart Rokicit e Bashkim Hoxhës, Ar e Lëruar, Ar e Pambjell nga Kosta Nake. Përmbledhja novela e tregime Kur Hëna DJ Lart, një simfoni e tëra lirike e Josif Papagjonit nga Ndue Gjika. Perëndia zbrapsht dhe e dashura nga Visar Zhiti, muzeu i ndjesive që më mungonte në një realitet plot muzeume, objektesh nga Enxhi Naumi. Ndikimi qytetit dhe hapësirës në formimin e personalitetit të mikeshës gjeniale të Elena Ferrantes nga Alva Dani dhe Elinda Dibra. Mbi dukunit jashta metodike në letërsinë e kohës së socializmit real, rasti Bloshmi nga Primo Shllaku. Ishin disa nga titujt e Ex Libris për të kaluar tani tek një tjetër botim dhe për të lexuar titujt kryesor të tij. Është ndryshe. Lexojmë disa nga titujt e kësaj gazete, Bashkim Nikola, ëndra e kësaj vere dhe horoskopi politik, shqiptarët shpresën e kanë mbështetur tek vetja, tek BE dhe SHBA. Kultur, botimi fjalorit enciklopedik ushtarak shqiptar, një arritje e madhe në kulturën tonë kombëtare nga Shpendi Topollaj. Dosier, Gazeta Fashizmi e datës 29/10/1939, hapej me titullin Radio Tirana, kryevepër fashiste, nga Albert Z. Zholi. Intervist, Erveje Çumani, një betejë fituar me dashuri, me shumë dashuri dhe përkushtim nga Enri Zholi. Hasan Dosti, 1895-1991, një jetë njeriu dhe eruditi për Shqiprinë. 15 vjetori ndarjes nga jeta, Violeta Manushi, zonja nga qyteti, që shkatroi palatin 176 nga Albert Zholi. Ishin në disa nga titujt kryesor të gazetës, ndryshe për të lexuar tani gazetën Panorama Sport, kryeartikulli i saj për ditën e sotme, notat e Zmijanit, Sulmi Dobët, Jaku Ngeci, Vllaznia. Legjenda e futbollit Shkodran analizon eliminimin e Kuqebluve, gabuan me miqësoret. Rumunët nuk ishin të pakalueshëm, por i shoh pretendent për titull. Bomba nga Spanja, Reali Madridit kërkon brojen, siç shkruan pra edhe Gazeta Spanjolle AS.
Tirana, Halili Shej është qetësi për momentin. Misoria prova e parë në Turqi, Kuksin e mund Abazaj. Pra pas skenat, revolucion të Laçi, ja ku shpritet ta pësoj. Partizani do Berishën, Mala synon në rikthimin, të kusht interesohen për sulmuesin e Skënderbeut, mes fushori e ka mendjen të demat. Flamurtari, Sinani Drizi, Kunj Veliut, mos ma ul një pjacën. Nga sporti huaj, sot Liverpool City në orën 18, Haaland Nunes, Superkupa kalon nga 100 milionshat. Belgu, Milani injekton fantazi, zbarkon sot de Ketheler. Gjermani, sot në orën 20.30, Superkupa Bayern i kërkon të 10-ën kunder Leipzigut. Ish kapiteni, Buffon vë bast, Di Maria do jetë ëngjëlli i Juves. Barcelona, vrerë i Laportës, të Bavarezët, një tuf i njërandësh. Ishte gazeta Panorama Sport, me titull kryesor të faqes së saj të parë,